Të premte në ora 16 në stadiumin Selman Sermasi të kryeqytetit luhet klasikja futbollit shqiptar Tirana-Vllaznia. Skuadra Kuqiblu pas hapit thellës në transfert me Erzelin e Shijakut ka marrë një moral më të lartë me fitoren në Loro Boriçin ndaj ekipit të Kukësit në sekondat e fundit të takimit. Pikërisht ky moral po e shoqëron skuadrën në përgatitje sipër në këtë pragmëndeshje dhe vetë drejtori sportiv i Vllaznisë Aron Miloti është optimist për fitoren e Vllaznisë në kryeqytet. Tirana-Vllaznia është ndeshje që hap serinë e takimeve të javës së tretë të A-Business Superiore. Në një duel ku Kuqiblut kërkojnë të marrin një rezultat pozitiv. I këtij mendimi është edhe drejtori sportiv i klubit futbolli Vllaznia, Auron Miloti. Është ndeshja më e bukur e kampionatit për të dyja skuadrat. Si Vllaznia dhe si Tirana kanë dhënë gjithmonë tonin në futbollin shqiptar. Si shkodran, mendoj që neshja e prendës do bëjmë çështë mundit që të dalim me sukses nga ajo ndeshje. Interesant është fakti që tre drejtuesit kryesor të stafit teknik, Miloti, Josa dhe Sinani, kanë luetur që të tre për Tiranën dhe të premten kërkojnë të mundin ish skuadrën e tyre. Si presori dhe si Viori, si edhe unë, kemi luetur me Tiranën, por kjo nuk do të thotë si e njohim mirë ekipin e Tiranës. Ajo vlerat e Tiranës i dim, ne do përpiqemi të bëjmë lojën tonë, si me Kukësin dhe me dëshirë, me entuziazëm, kalojmë gjithçka. Fitoria javës së dytë ndaj Kukësit ka dhënë efektet e duhura në aspektin psikologjik, të cilën Vllaznia do ta shfrytëzojë edhe për këtë përballje. Është një kampionat i vështirë, gjitha skuadrat janë përforcuar, ndeshja e parë ishte një mund të them jo shkënjim, po një befasi nga stafi dhe nga lojtarët vetë. Ishte një ndeshje jo e mirë e skuadrës, por ato ne e dim vlerat e tyre dhe ato e dhanë më së miri ndeshjen me Kukësin. Përballë një skuadre shumë të fortë si Kukësi, e përsëris edhe një herë me një entuziazëm, me një dëshirë dhe me një publik si ose me një tifozëri si që ka Shkodra. Ne mundojmë të japim gjithçka që kemi. Në dhim, Miloti flet edhe për dëmtimet në skuadër, ku për Latifin konfirmon se nuk luhen me Tiranën, ndërkohë që Hakaj pritet të jetë i gatshëm. Ky është futbolli, ne kemi në ekip 25 lojtarë dhe ato janë të gatshëm që të përballojnë çdo ndeshje. Diskutohet si çdo mungesë nuk është mirë, por edhe lojtarët që kemi në staf ose në ekip duhet të përballojmë më së miri çdo lojë të kampionatit, çdo ndeshje të kampionatit. Latifi këtë javë do mungoj, po Esini shpresoj që të jetë ndeshjen e të premtes kundër Tiranës. Në mbyllje, Miloti flet edhe për merkaton, e cila mbyllet sot dhe sipas tij Vllaznia nuk pret të ketë ndonjë revizje të re. Sot është dita e fundit dhe mendoj që nuk do të ketë ndonjë ardhje të re. Vllaznia gatshme me këtë kontingjent për të përballuar kampionatin. Vllaznia është e gatshme për të përballuar kampionatin. Ndesha Tirana-Vllaznia fillimisht u tha se do të luajë në Air Albania, por me një vendim të dytë është vendosur të luhet në stadiumin Selman Sermasi të kryeqytetit në orën 16:00.